Partia Demokratike vijon akuzat ndaj kryeministrit Edi Rama për projektin e rindërtimit pas tërmetit. Ish deputetja Partisë Demokratike Dhurata Çupi ishte në Laç pranë spitalit të shkatruar. Ajo tha se Edi Rama mashtroi laçianet pasi një vit pas tërmetit nuk ka asnjë shenjë për rindërtimin e spitalit që duhet të përfundonte në qershor. Hajdutët e fatkeqësisë nuk kursejnë as vjedhjen e spitaleve dhe qendrave shëndetësore. Një vit pas tërmetit nuk ka asnjë shenjë spitalit, rindërtimi i cilit duhet kishte përfunduar në qershor. Tërmeti një vit i më parë la gjurmët e veta të shkatrimit në qytetin e Laçit. Prej atëherë, asgjë e mirë nuk ka ndodhur për qytetarët. Ata vazhdojnë të enden në shtëpive me qira. Banesat e tyre nuk janë ndërtuar dhe hajdutët e fatkeqësisë vijojnë të mashtrojnë. Sipas gjasave, godinat nuk kanë shans të ndërtohen edhe për 2 vjet të tjera. Ajo që i vë vulën dështimit të qeverisë me procesin e rindërtimit është spitali i Laçit. Sipas premtimit të Edi Ramës një vit më parë, spitali sot duhet të ishte në punë. Por në të vërtet, realiteti nga premtimet mashtruse të kryeministrit në ike është krejt ndryshe. Në vend të spitalit, këtu ka një grumull inertesh. 50.000 banorë të zonës Kurbinit dhe përreth degdisen në Lezh, sepse hallet e njerëzve nuk janë në agjendën e hajdutëve të fatkeqësisë. Deri tani ka vetëm një projekt në 3D, si çdo premtim tjetër i kryeministrit më të keq Shqipërisë në këto 30 vite. Edi Rama do të thotë shqiptarëve cili pazar e pengoi spitalin e Laçit të ndërtohej sipas premtimit. Pse hajdutët e fatkeqësisë kanë marrë peng spitalin, i cili do të ishte gjëja e parë e ndërtuar pas tërmetit shkatrrues. Para se të vija këtu, takova shumë qytetar. Maria, një nën e re, më tha me lot në sy se kishte hequr shumë me fëmijën e saj javë më parë me vajtje ardhje nga spitali i Lezhës. Më e keqja është se askush nuk i llogarit banorët e diskriminuar të Kurbinit. Askush nuk i thot Marijes pse pas një viti nuk ka spital për fëmijën e saj në qytetin ku jeton. Gratë, fëmijët, të smurët e tjerë të zonës së Kurbinit nuk e meritojnë të vuajnë pasojat e një qeverie të korruptuar dhe të paaftë për të zgjidhur problemet e qytetarëve.